ne demiş? Minnesota koordinat dulcet. Duke qenë se këto ditë ka punu pak shefull dhe mës dite. Tham të provonim dhe sot. Duke ju ardhilo me video. Shpresojmë të kemi fatin, bëjmë një kokër sot. Pak të më prajta fansa që kam pak adrenalin që të sofim video. Nëse që përpërdojmë sot janë bilatinit. Dhe kuptohet me pasturën e mavet Mare Fonto Bianca që i kemi bërë gati. Shi sa po futëm peshkim, kemi rreth 20 minuta që kemi pasturuar. Shpresem për një kokër. Masa këto ditë ka qenë diku këtë 300-400-500 gram. Ka ndalë dhe kokra. Ndalë dhe kja dhe vogër që nga spavlot. Kanë dalë dhe kokra 600 gramshe, kilqe. Një dhe shpresen. Kalami që s'gjolla sot për të përshkimin e qefu dhe është besuar e im lazeri. Këtu kam për një spalinat. Nuk e di se sa mund duket, po ndoshta më voni o të regoj më qartë. Për gjy me galigjan fix, me tap fixe. Një fjet 0-12 SLR. Dhe me një grep 12-15 nr. 16. Unë përdorë dhe grepin e qefujt, por sot nuk e tip se insistoa për serin 12-15 nr. 16. Por zakonisht kur gjuaj për qefu, përdorë dhe kësë pesën, që është kjo këtu, nr. 14-12-10. Ok, pra, shpresojmë bëjmë një kokër dhe të qitim prapë së bashku pas taj. Argeos, kemi një ngarë sot? Jemi gjithmonë përshkime Argeosin, një nga partnerët e mi kryesor. Të mbraba kujtave është dhe operatori, Devi. Opa, një kokërë bukur. Qefull duke të përjikën nga anash. Gjëtja e qefu është mishë, një nga të preferuar dhe mija. Vedëm për aksionin që ka. Të jemi e fje të hollet dhe të bëjmë kujtës. Se e tim që është agresiv. Kamera këtu nuk e kapë. Harkun që kamera ka lami. Kjo është një kokër e bukur, edhe 300 gram, 400 gram, që në qëve mos e një djelë e të një. Ok, doli. A bukur që ta, bukur është. Ka shumë të fort këtë pjesën e buzës. Dhe 300 gram. Për masa është e lezeshme. Po ta kisha të vëndin tim të preferuar të lirë sot, për masa mund të ishte edhe 1 kiloshe. Me gjitha të edhe këtë bukur është. Kisë si qefu dhe është një nga ta peshit që të jep adrenalin dhe unë e shihën maksimum gjëtin e qefu dhe. Si shkoni italiandët, të shkimi me bolognese i qefu dhe mund tjetë Universiteti i Bolognese.
Bësh pak pisk shumë me pastura, me bigatina. Edhe kjo është pjesë e peshkimit. Gjithse si gjuhetia sot për shkon mirë. Dhe jetë është i këndelja 7-8 koka. Si kemi filmu të gjitha sepse sume dhe t'ju marim kohën. Po... Në fund, dhe bëjmë një përmbledhje peshkimit. Shqyrë kiri djeli i madhë iku, ose ishim duke plasë vabës, po dronim dot. Shpresojmë kjo ora që është tani, ora dhejnë 8:30, është orari bukur, unë tjetë kulmi aktivitetit për sot mas dite. Ok, të shofim, shala kemi fat. Gjithse si adrenalinën e moram nga gja. Është pak kompleksi kjo gjuhëti që përbëj sot, sepse po përshkojmë etapë fikse, dhe në distancë të theo jam rreth 5.80 m në thellësi këtu tani dhe kalami 6 metrosh me zita lejon për durimin e tapës fikse në distancë të thellësh, pra nda edhe për ne në port për durim tapa së korevële. Me gjitha unë jam tipi që insistoj shumë, duha dhe të eksperimentoj, pëlqen shumë gjuhetia me tapë fikse. Për fat, hapësirën mbrapa e kam dhe nuk më pengojnë gurët, shu që po insistoj me tapë fikse. Kam bërë një spalinat rreth 1.20 m gjatë, me plumba jo shumë të letë, me plumba 0.19 g, me një tapë 3 gram, shë rreth 14-15 pluma, që antenat të tarohet maksimum. Kjo është dhe ideja e përshkimit në bolonjez me tap fikse, që antena të tarohet në maksimum. Më pëlqenë disa përshkatarë që lejnë gjusëmë në tapë ose është. Kësh fare ndjeshme për përshkun. Gjithmonë herë mas herë hedhim nga një top të vogër në pastur, a fërsisht sa një kokër vezë. Ne fëton të ashtypim një herë me dorë dhe hedhim ashtu si qështë, nuk ka nevojë të ashtypim shumë. Me qëllim që ajo të bjeri në fund, por njëkohësisht edhe kur shkojnë fundin e tetit të hapet. Ky është qëllimi i pasturës me miell. Ja dhe një kokër tjetër e zezeshme. Adrenalina në maksimum. Adrenalina që t'jep qepullin. Sot isha përgatit bëjë një emision të regullt, nëse të gjitha vëndin tim bosh të kalata, vëndin që ishte tje bosh, një për vëndin nuk ishte bosh, u që u sistemuam këtu në përgur, e ndoshta për ne nuk e shikoni aksionin e plot kalamit, formën që merë kalamit, se dhe operatori ka të vështirë punoj në përgur. Me gjitha të, kamerën e kemi lëmë fikse, faktën kemi të aksionet sa për mos dalë bosh. Uja premtoj një her tjetër një gjuhëti qefulli profesionale. Për masat këtu që e kanë sot, rrëth 200 gram, 300 gram. Brëm kanë qenë më të konsiderushme. Brëm kishim edhe pesh 16-700 gram. Me që dhe të në garanci. Cika që të marim adrenalinët. Nëse e ushqen, nëse pasturon në vëndin regullisht, gjuhëtia qefullit sa thjesht duket, ashtë dhe komplekse është. Është komplekse në therje, në pasturim, në përshëndrim. Qefullit tonë kohën e vetë në therje. Dënë mënyrën e vetë kuar e zbigatinit. Pra, sa e thjesht duke dhe që edhe vështirë është gjithja qefët, pra në edhe mua më shirën shumë. Erën basere, zdo 5 minuta, pak pastur, me fëton të ndjeshim njëherë me dorë, o mos arroni ka shumë rëndësi, pastura duhet t'i dhe me përgjizion qithë mund aty,
tek vendi që keni piketuar ju. Aty ku do rrit etapa. Nuk është mirë që ta lëshosh topin e pasturës. Ta çorentosh peshkun. Po nuk është mirë edhe që të hedhësh shumë pasturën ujë. Shof shumë peshkatar. Shpenzojnë, marrin pasturë, po nuk tin pasturojnë. E shpërdorojnë më sakt pasturën, hedhin shumë topa në një moment, pastaj lënë gjysmëorë një orë. Jo, më e bukur nga të gjitha është pasturimi në mënyrë konstante. E tjetë edhe e vogël, sa një kokër vezë ose sa një top pipongo pastura, por duhet në mënyrë konstante, çdo 5 minuta që ti kesh mundësi as mos ta ngopësh qefullin, por edhe ta mbash tufën atje prezente. Sot do të dëshiroje shumë një kokër kilçe, po nuk e di të vi dot apo jo. E pi e prap. Aty është këtë tapa. Ja. Kjo është bukuria e qefës që shpesh herë mund dalisht edhe bosh. Dhe i mund të amari, për ty mund edhe të dali bosh. Shpesh herë është atërim nervës kërë i hangë kishë. Mbrëm edhe parmbrëm ka qenë miksuar qefu pash me qafrë dhe levrek. Nërsa sot dhe edhe shi vetëm qefu, ka ndalë dhe ca spalcat vogla. Shofim dhe asa afrojt me i levrek më vonë. Po qefu, e mori në ajer direkt, parën në tokë. Kjo është bukre që të falë terminali me spalinat, sepse bje ma avash bigatini dhe bje në mënyrë sa më natyrale. Ska mos në gjyëtin e levrekut. Sepse për qefu veta mund të bëjmë edhe një pult të jeshtë poshtë. Për të kituar shpeci. Ky, qire shumë. As për fuzdo të kosh. Okej. Kushtet që ishim sot, asë nuk ishe mundësi të montonim rrjetën. Tu terminali i Marrakesh, presim mos të ketë ngec. Ju kërkoj ndjesë që video nuk është 100% profesionale, po do mundohem herë tjetër. Tja bëjmë të bukur. Shumë interesant njërës të e që të kërkon t'i nga nësore. Edhe mua është më përqenë të lozë e qikë, por jam dhe me fjetë holë, mos të rrënë jam e 0-12. Dhe ishte pa mundur të të sforcosh me fjetë 0-12. Në kësishë edhe freksion nuk i jebë dopë, sepse më përpara jam barkat, edhe shkon nga barkat dhe e këpu direkt, kështu që gjem një rrugë të mesme. E njëta masë, rrëth 300 gramësha. Njëta masë. Po masë që ta knajsh dorën, ti e patër në linë. Peshkimi bëhet shumë i bukur kur e bërë me një person familjes. Shpesher dhe argilës i më kalon. Shpër... Një nëzënës që shumë mirë e kalonë profesorit. Po është krenësi, është krenësi. Se mos pjesmarë e argeosit në përgara. Dhe pjesmarë e dinjitoze dhe me rezultatet mira. Po prapa jo egoje e peshkimit është bukur. Asë njerë nuk duhet harajnë shdo 4-5 minuta.
Vino i top vogrele pastur. Oh, okjat. Si që kapshin. Okjat bugroshe, me këto okjatën jam hasën. Sepse par mbrëm vlorë, më nguri një nga to spinat të dora dhe akoma e kam dorë. Bëjmë kujtes me këto okjatën, se dhe mos po të hajtë thellë, sepse në tonë dhe fjenë. Dhe të fitoj lirinë. Tu e keni lartë për ta papa një ditë tjetër dhe bëj një video si kohët bigatinin. Do në kosh? Argeo si ka një kokër qefu brëndo. Edhe unë, shikoni që pami bukër. This strike for here. Bravo. Qëllosh. Qëllosh. Ja, i bukur që e gargëllëse. I që e fullim nga 3 cik nuj, edhe për e këputi dhe e të fatit atë. Okej. Kishim një moment të bukur tani. Të dy për një herës. Kishim një qefu në grep. Argeo si e kapi i pari. Njëse si, në pas ditë e stoshme ishte bukur. Prap të pjetë. Ngel mrapa. Prap të pjetë. Edhe Argeo si dhe unë. Se do të... Gjashin, pesin, gjashin gram. I bukur dhe luftarak. Ha? Ju përshëndes, djema. Qefull, qefull. Qefull. Bukurosh. Duke qenë se kam pas kutijat plot me ato fiet smart, kam fjallin për smartin fluorocarbon, kam pas mundësime me provu selerën e re. Po sot që përprovoj selerën e re, po më kënaqë. Shumë rezistente se fije. Edhe pse këtu jam një 0,12 ose rreth 40 cm, me këtë qefullin që sapo doli shumë rezistente. Qefulli është ai peshë që ti vën pajisjet në testim. Se te vreku vjen më ëmbël në bolonjeze, kota ka ato testatat e veta, po luftarak, si qefulli, zërse ka peshë tjetër. Po kjo seliroja që janë ka më e mirë se sa komentet edhe zonat që ka atje të shkruara. Që po më duke si spalc, po duke një kapim në nga skrim e fogër si spalc. Ka një okjatë. Miq, me kaq mbyll dhe peshkimin për sot.
Ishim qefu me partnerin tim të përhershëm Argelsin. U knaqëm, pati aktivitet, por nuk mundëm të mbyllëm dot video në port sepse u bë shumë errësirë dhe nuk kishim drita me vete. Kështu që na falni, po video po e mbyllëm këtë qani. Do të përshëndesim gjithë, që tia na knaqi, bëm peshk. Bëm goxha peshk, ja po e zbrazim këtu që t'ja u tregojmë. Ja duken apo jo. Argeo si kapi një qefu që në bukur, në mos gaboj ishte ky, ose një tjetër i madh. U knaqëm, gjithmonë pastura e mavrit jep rezultat, peshkimi shkoi mirë, sot nuk ishim garë me Argeosin, kështu që peshkuam lirshëm. Po gjithmonë peshku më të madh e ka Argeosin. Mirë, pra sot kishim dhe Devin me vete operatorin. Na knaqe Devin dhe tentoi dhe i të kapte një peshk. Në përgjithësi, mbasdita ishte e bukur. Mbasdita u krye gjithë operacionin peshkimin. Kështu pra, ju urojm gjithëve qëllofshi. Shpresojmë të vim përsëri me video të tjera më të bukura akoma. Ju urojm qëllofshi.